Përshëndetje Mesh. Këtë javë do t'ju tregojmë se si është të jetuat në Hajvali, në fshatin më të madh dhe me më shumë të banorë që ka Prishtina. Cilat janë përparësitë dhe të metat e të jetuarit në këtë lagje. Me çfarë problemesh ballafaqohen banorët e kësaj zone dhe sa i ka kushtuar rëndësi komuna e Prishtinës pra kësaj pjese të qytetit. Për të kuptuar se çfarë kemi përgatitur më tepër në edicionin e sotëm sa i përket lagjes apo fshatit Hajvalia, e shenim vazhdim. Objekti që dikur shfrytëzoi për aktivitete kulturore e artistike është ndruar në folje të gjarprenjeve. Për më tepër, në një anë të kësaj shtëpie po jeton një familje e cila përveç rrezikut nga këto gjallësa, po rrezikohet edhe nga shëmbja e objektit. Banorët e lagjes Hajvalia ballafaqohen me telashe të mëdha infrastrukturore, si me rrugë, kanalizim dhe mungesë të ndryshimit, po ashtu edhe me mbeturinat inerte të materialeve ndërtimore të shumë lagjeve të Prishtinës, të cilat grumbullohen në Hajvali. Ndërkaq komuna e Prishtinës po paralajmëron gjoba për ata që zihen duke ndodhur mjedisin. Komisioni Komunal për vlerësimin dhe për zgjedhjen e familjeve të mundshme përfituese nga programi i veçantë i banimit social, nga e marta ka filluar vlerësimin dhe verifikimin e gjendjes së banimit të gjithë atyre që kanë aplikuar në programin e veçantë për banim social. Policia ka raportuar se personi që e braktisi të ndezur taksin me targa të Beogradit është një person me telashe mendore dhe i varur nga droga. Dëshmitarët thonë se ai u larguai qet nga makina. Dikur Hajvalia kishte edhe një shtëpi të kulturës ku mbaheshin aktivitete të ndryshme kulturore artistike. Por tani ky objekt është shndruar në një fole gjarprenjësh. Por më keq, në këtë objekt jeton edhe një familje pesantarshe ku është e rrezikuar edhe nga vet objekti i cili dita ditës ka rrezik të shëmbët. Se çfarë ka ndërmend komuna e Prishtinës të bëjë me këtë objekt e shihni nga kronika në vazhdim. Dikur brenda këtyre mureve, lueshin shfaqje, organizoheshin ekspozita e bëhej muzik. Jo rale dhe politik. Por ka disa vite që në këtë shtëpi të rëndësishme të Hajvalis, pos bërlogut, nuk shë gjë tjetër. Edhe muret, vetëm sa nuk janë rënuar krejtësisht. Para 10 viteve ky objekt shfrytëzohej për aktivitete kulturore, artistike, madje edhe për fushata politike, por tani ai është krejtësisht i demoluar dhe po paraqet rrezik për banorët e këtushëm të Hajvalis. Në situatë më të rrezikshme për shkak të kësaj ndërtese, ndodhet familja Spahiu, e cila ka 6 vjet që usrehua në një cep të saj. Në fakt, i zoti saj Shefketi tregon se ati dhe familjarve u ishte ndaluar banimi këtu për shkak të shëmbjes së pullazit. Kjo ndodhi 2 vjet më parë, por ai u largua. Atje është e orëzume. Dhe me hona e ka orëzu që 2 vite. Masi orëzu ajo, unë i këmë dimiru. I këmë dimiru policinë, ka nërë policia, me gjithë komunës Prishtinës. Ka nërë do nuk di se çka veç më ka thonë njëri bitë komunës, e se në e kam po gjendje këtu kretë, edhe i kanë nu shirita dhe me thonë kretë këtu. Kësaj që kjo është e pa banushme, këtu më zbanohë, mos është te për e rëzikshme. Këtu ka qenë kretë shirita, te për tej. E ju prapë keni vazhdo, po, sepse s'keni këmë jetu? Na këmi ne shemë një avë ditë, te familja, te sen, dikën a përmiqasi, e sen e më kumë. Edhe atëherë shemë dhe jëmë detiru prapë me ardhë. Spahiu thot se rreziku i rrëzimit nuk është i vetmi që e kërcënon familjen e tij. Në ish shtëpinë e kulturës, vizitorë të shpesht janë gjerprinjt. Këtu, gjatë verës, mas po këti shamëll i komit 5-6 gjerprej. Gjerpën e fundit që e komit këtu, a i zdi, a i nështë edhe nuk u konë gjerpën, nështë edhe u konë një farloj si bolla apo qka, janë ata. Në me thonë, dikon 4 metra që zhdush, ka qenë i gjatë. Mirë, pa për fatë keqë nuk kam foto, nuk kam foto tina, se u konë shumët më rrushme. A i tha se për këtë gjendje e njoftoj edhe të parin e Prishtinës Shpenda Meti. Por me shenjë sociali që ta shtë përshkepën, kam kushti ka dalë.
Unë këm konkuru, Shpenda Ahmeti më ka thonë me gojtë vetë, që nuk të premtoj unë kur gjësë smuj, del komisioni, i plecan kushtet, po ta besin që edhe kime morë banisë. Frik nga gjerprind dhe objekti pothuaj se i shkatruar, ka edhe Milaim Gjaferi, i cili jeton në afër. Ai tha që disa herë bëri kërkesë në komunën e Prishtinës për rënimin e këtij objekti. Para dy javë ditë mos gabosh, ashtu i kam thonë apo kam mundsi më ardhë me hijek vllakit shtëpi keq se këtu ka probleme edhe për fëmijë se na i nxënë edhe fëmijën kjo shtëpi. Sa i kulmi ka rrok, sa i thuj se por këtë gjë nuk mund ta bëj në komunën e Prishtinës. I shtëpia kulturës është në menaxhimin e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Ai objekt është në menaxhimin e AKP-s dhe tutje, varësisht sugjerimeve që japin dhe vendimeve që nxjerrin komisionet përkatëse, do të veprojmë më tutje edhe ne si komunë. Ne jemi të gatshëm për bashkëpunim në mënyrë që të mos lejojmë që asnjë familje në Prishtinë të jetojë në atë gjendje, mirë po do të shohim në vazhdim se si duhet vepruar. Por Tahiri tha se komuna është duke shikuar mundësinë për largimin e familjes pa iu nga objekti. Sipas ligjeve dhe rregulloreve në fuqi që i kemi, ne do ta trajtojmë atë familje dhe do të shohim se çfarë zgjidhje do të mund të bëjmë në mënyrë që t'i largojmë sa më parë nga ai vend. Ju flet Prishtina ka tentuar të kontaktoj edhe Agjencinë e Privatizimit, por kjo gjë të pramtën nuk ishte e mundur. Qëndrimi i AKP-s në lidhje me këtë objekt do të bëhet i ditur për shikuesit e televizionit sapo ai të na dërgohet. Mbeturinat inerte janë shqetësim për banorët e Ajvalis, kjo pasi gati nga gjitha lagjet materialet ndërtimore grumbullohen në Ajvali. Po ashtu, ankesa ka edhe për rrugë dhe munges të ndryshimit, ndërkaq si shqetësim mbesin edhe qend e ndacak. Për më shumë, shohim kronikën vazhdim. Verës nuk kanë mundësi të shëtisin kështu lirshëm në këtë kodër të Ajvalis në Prishtinë. Këta dy banorë po shfrytëzojnë këtë kohë të dimrit kur bora mbulojnë mbeturinat inerte, të marrin pak ajër të pastër sepse kur ajo të shkrihet, ky vend bëhet i pakalueshëm. Si a përgjësi kur kush asrun, kush as i hyr, kush as. Këto mbeturinat aty në lagjeve po është ndërtime që bëhen të larta. Krejt i vinë një herën që dënatë. Sa është rëzikshme për ju dhe si banorët? Po, është rëzikshme se që fshoti shumë ofër, si ko 200-300 metra fshoti, apo është në betërinat anë i djegen, betërinat që jashka ma shesin. Ala ma ke qera të mitë, shka zgjujnë. E mbeturinat nuk janë i vetmi të lash i kësaj zone. Rruga kryesore dëshmorët e Gollakut është shkatruar krejtësisht. Për ndryshe rruga është vështërsu me mjaftë në gjendje të mërshme, duhet me rregullua pa tjetër. Disa banor ankohen se një pjesë e valiz është haruar krejtësisht nga udhëheqësit komunal. Njëherë s'ka, pa dhe s'ka si investime, për këtu ju. Po është i kanë rregullua dhe rrugë dhe anë i glek njëna kjo lagju mitë. Pjesë se krejtot për poshtë të lagja. E miniaturve. E kjo pjesë e kolonia e, për o pak ma problem që kanë rëgullu që të rrugë, po jërë rani është anë i herë dhe kësoj. Përveç shumë rrugëve të pa asfaltuara, Ajvalia ka atë lashe të mdha edhe me ujrat e zeza. Madje, sa arë që ka të reshurat të mdha, këto zona vërshohen. Këtë rruga, këtës këna posë më, qësaj se jëmë punë, për lojnë abëllonë. Qësoj dhe përpirë më ka dishtën me dollë, po sa kom dollën, shumë është ujte keqë kanalizime, sënë kërqysh me nëzë me kalua. Kësoj dhe më, kësoj dhe është rruga pa ndreqën. Përveç me munges të rjetit të kanalizimit, disa banor kanë probleme edhe me terën. Po shumë pjesë të valis në ka dreqim fare. Shumë vend është i vjetrum, do bojnë, do zbojnë.
Të kemë shumë nevojë për ndryshim. Po vinë fëmija për shkollën Ramje, edhe qende dhe cakë pëllët, po që kanë altë, pëllët ka, jo pak, po pëllët. Se po ikim për i katunit, po dalin në altë nej, dhe unë i kam një 200 metra rrugë që aty, një 3-4 drita në mëngojnë. E në drejtorinë e shërbimeve publike, thonë se gjatë këti viti u ndryquan shumë rrugë të Ajvalis, ndërka që premtua se do të punohet edhe gjatë vitit 2017 në zgjerimin e rjetit. Gjithë ne e dinë që Ajvalia është rritë për me njëherë kështu dhe në stop ka pasë ndërtime në ato pjesë, më thonë kanë qenë pjesë të frekuentuar, pegi shumë, dhe ne gjithashtu e kemi parashiku sëri, si vjetë kemi budgetin më të madhë dhe besoj që një pjesë të mirë të budgetit të ja përkushtojmë Ajvalis, pasi që është një pjesë atraktive e qytetit dhe do tjetë në fokus të komunës. E sa i përket deponive, Begolli tha se komuna disa herë ka pastruar, por ato janë hedhur sërish nga njerëz të papërgjegjshëm. Për të mësuar se sa i ka kushtuar rëndësi komuna Prishtinës fshatit Hajvalia dhe me cilat probleme po ballafaqohen banorët e kësaj zone, në studio të ju flet Prishtinës kam të ftuar zotrin Aser Ramadani, përfaqësues i bashkisë lokale të lagjes Hajvalia dhe po ashtu Hysen Durmishi, drejtori i investimeve kapitale në komunën e Prishtinës. Përshëndetje dhe mirësevjet. Mirësevjet. Po e nisim me ju zotri Ramadani, na tregoni cilat janë ato probleme që po ju shqetësojnë dhe se para se të hymë këtu në studio e përmende që në lagjën Ajvalia ka vite që së është investuar asgjë. Në dëzha, pikës parë përshëndas, falem dhe që në keni ftu, përshëndet edhe për drejtorin, edhe për shikus të veklanit. Nuk them se që së është ndërtu ose është së nuk është investuar asgjë, mirë po kërkesat të cilat ne i kemi bo, janë të shumë të qënë nga marja mandatit të kësaj qeverisjes, kemi bërë kërkesat të shumë të ashtu si që parashire dhe ashtu si që është kërkesa e Komunës Prishtinës në bazë protokolare për t'i bërë ato projekte cilat ka nevoj për banorët e Ajvalis. Ne i kemi këtu, i kemi përfshirë gjitha ato projektet prej 2013 dhe deri më sot që i kemi bërë Komunës Prishtinës. Nëse më lejohet me lezu shumë shpejt, është numri i protokollum në gjithë shka, është kemi bo kërkesën për zgjerimin dhe regullimin rrugës nga magistralja dhere të qendra mjekësis familjare, kjo është realizu, regullimi i trotuarit, dëshmorët e gullakën nga magistralja dhere të baza e këforin e të dy anët, lagja e minaturve, një lagja e cila identifikohet Hajvalia, është një lagja shumë e vjetër, që dikur kishtë një infrastruktur për lakmi, me gjitha paramasat e një lagja, ndërsa sët atë nuk eksiston, po të vise asë një loj infrastrukturës, ose nuk është investu që nga vitet e 70 apo vitet e 80. Nuk ka kanalizim, nuk ka trotuare, rruga është me gropa. Kemi bo kërkes që... Bët fjallë për rrugën dëshmorët e Gollakut. Dëshmorët e Gollakut është rruga kryesore e Ajvalis. Pastaj regullimin e kanalizimin nga bëqme dërët e koha ditore, atë ka qenë qysh ma herët edhe një projekt për një kolektor, është një procë ka të kanalizimi cila vjen prej palatit drejtsis edhe dërët e koha ditore, verës atë është problem për arsye se kundurman ajo procë nga... Dhe kanë të lëshet shumë të edhe me vërshime. Edhe me vërshime, sidomës si vjetë vitin e kalume kur patën të reshura të dendora, atë ujë dullë nga si përfaqët edhe hynë në për shtëpi, në për familje. Aty është një problemi cili do të duhej të realizohej urgentisht pasi që përveç palatit drejtsis, ato kanë fillu të ndërtohen edhe objekte tjera qeveritare, kështu që problemi do të smadhohet në atë farë. Ti marim disa prej përgjigjeve prej vetë drejtorit investimeve kapitale, më pas këthejmë edhe në projekte tjera apo kërkesa tjera të banurve. Zotri Durmishi, u përmend rruga, pjesa e rjetit të kanalizimit apo kolektorit, i cili ndoshta nuk është as në plan për të ndërtuar, në tregoni se qëfar do të bëni për këtë pjesë dhe pse nuk është investuar asgjë në këtë lagje. Faleminderit për ftesën.
Ne vazhdimisht i marrim kërkesat prej kryetarëve të bashkësive lokale, pas mbledhjeve që i marrin me bashkësitë lokale dhe i diskutojnë projektet për të cilat ata kanë nevojë në lokalitetet ku jetojnë. Natyrisht që kërkesat gjithmonë janë shumë të mëdha sesa mundësitë që i ka komuna në buxhetin e saj. Unë disa herë kam thonë në për studio të ndryshme që komunat kanë buxhet vetëm për me mirëmbajt gjendjen dhe jo për ta zhvilluar qytetin. Po qëse nuk ka investime prej nivelit qendror, është e pamundur me buxhetin që ka komuna, në këtë rast edhe komuna Prishtinës, me mbulu të gjitha kërkesat e qytetarëve. Na në veti kemi 1400 kërkesa dhe mund t'i realizojmë diku në 10% të tyre. Jo më shumë, sepse atë janë mundësitë buxhetore për krejt pjesën e infrastrukturës, prafërsisht buxheti është 7-8 milion, ndërkohë që kërkesat janë tepër të mëdha. Tash në Hajvali, në përgjithësinë bashkësinë lokale të Hajvalis, ne kemi bërë disa investime, varësisht prej kërkesave që kanë qenë atje edhe të bashkësisë lokale, po edhe të banorëve, edhe përmes peticioneve ndryshme që kanë mbledh qytetarët dhe i kanë prumë të ne, kemi bërë rrugën që ka qenë rruga e vjetër e fshatit, do më thënë deri të qendra e mjekësisë familjare, kemi bërë disa rrugica në për fshat, në për disa pjesë fshatit, të Lagjën Ulpiana, të Korçalit, mande kemi fillu projektin e rregullimit një pjesë të kolektorit dhe të rrugës të Lagja Vitjalit, dhe ajo tash në pranverë përfundon, sepse aty është një zonë që ka probleme shumë të mëdha kur ka rreshje prej vërshimeve. Ndërsa sa i përket kolektorit kryesor, kjo i te ka lënë për masat e komunës së Prishtinës. Ne e kemi përfundu fazën e projektimit. Dhe më thënë, nuk është që ka pas projekt për atë pjesë, po projekti është bërë pasi që janë bërë në drejtarë. Ne e kemi projektu komplet kolektorin për krejt lagjën Prishtina are, përmes, dhe më thënë, që ka lënë në për Hajvali, ka ku aditore dhe i të lumi Graçanka. Jemi duke diskutu, unë këtë projekt e këmë qunë në ministri, në Ministri të Ambientit, qoftë me randimu si Ministri, qoftë me gjithë donacionet ndryshme, dhe me disa ekspert italian, jemi duke pa mundësin që me ndërtu një impjant vetëm për këtë zonë, dhe jo që komplet këto ujrat zezat të dërgojmë në Graçanka, që mandej ato, mandej du të shkojnë dhe të impjanti kryesor që bët këj investimi malë i qeverisë. Keni gjithë mështetje në ministrisë? Dere me tani nuk kemi gjithë mështetje. Dhe më thonë, i kemi tri kolektorë të mdhej që duen për komunën e Prishtinës. Dhe këtë ndërtuat impjanti në Miradi, në qovë se kolektorët nuk shkojnë deri në Miradi. Bët fjallë për Matine, që është në gjendja dhe më të randë se sa kolektori i lumit matë, është në gjendja dhe më të randë se sa kjo në Hajvali, mëndej pjesa që kjo e Prishtinës të re dhe pjesa e Bërnicës tërtë dhe Bërnicës tepërme. Ky projekt kushton ofër 2 milion euro, nëse shkojmë deri te Graçanka, dhe territorialisht e kalon komunën e Prishtinës, sepse dhe një pjesë është e komunës Graçanicës, dhe gjithashtu atje ka shumë objekte qeveritare, që janë ndërtu dhe që do të ndërtojnë në të ardhmen. Dhe kjo përgjithsi nuk do të duhet të ishte vetëm e komunës së Prishtinës, por edhe një ministrive. Nasar, ti ke qenë dikur edhe gazetare dhe i ke përgjithsi për qytetin, na të regojnë që komuna Prishtinës, me qenë se edhe vetë drejtori për thotë nuk ka mundësi bugjetore për me investu ose me pas investime, a është kjo një arsye, apo ndoshta duhet ma shumë për pjekje me bo për me ju përgjithi qytetarve? Ndoshta duhet ishte arsye dheri dikun, për tëmë se duke bazu se Hajvalia është një vendbanim këgjoj madhë në komunën e Prishtinës, me njerë pas Prishtinës, thëmë është një lagje cilë e ka nëbi 15.000 banorë, dhe ka shumë bizneset, gravitojnë taksat cilët pagujnë banorët e Hajvalis edhe bizneset të atjem në pronë dhe që për të dijone, atjere do të duhet të ndohë në proporcion të banorëve, po të ndohë ishë në proporcion, sigurisht që numëri maj madhe këty në projekte cilët ka bo Vasjeli Kole Hajvalis do të realizoheshin. Unë e këtu së di kam edhe disa projekte jetike për banorët a evelisit do të duhet përveç rrugicave, që ka pëta dijon
unë i kam evidentu disa raste, këtu i kam për mësë me i lezu gjitha, që janë disa pak ma... Po, ma të rënsishme. Ma të rënsishme dhe që do të duhet. Është një problem, se dhije, është një problem jo vetëm në basin të unë lokale, mirë po është një problem nështë edhe në në vend qenët e ndecak. Ka shumë qenët e ndecak, ta është është bo si jo mod, po është bo dhe mos dëshmëri që fëmit me i përcjel dheri të shkolla me prend, ose të caktojnë do një kujdestar, ose të paguat kombi busi ose automjetit me i qua dhe me i marë fëmit për i shkolla. Një është një problemi cili do të duhet të zhjive, dheri me tani, beturinat i nërte, nështë ta i keni evidentu po, ju. Po, i kemi po edhe nga kronika. Si që materialin, po, ndërtimore gati nga po, pofuaj se gjitha loajet i dhe në hajvali. Atë do të dojë, se deri sa qytetarët të vedisohen, do të dojë të caktojnë do një inspekcion për me vu gjoba, edhe në atë farë njërë, ndashtë edhe do të vedisohen qytetarët për mësë mihullat të mbeturina, se janë për natyren asë të vrashtë, asë të edhe kemi objektin e kulturës. E i kemi po akto edhe nga kronika, i kemi trajnu tu këto probleme. Po, po, vetëm se po. Ne si projekt, ne si vendbanim, kemi një kërkes, ka hmaqme që të jetë një objekti kulturës edhe i sportit. Që rini, ato të bojnë dhe të zhvillojnë aktivitetet, se thash, është një vendbanim, gëgja i madhë, edhe nuk ka diçka të tilë. Ka pas, një kohë ka pas, ka qenë një shtëpje kulturës, ato jënë zhvillu aktivitetet, të shumë të nështë. Zuri Drumishin, me qenë se ju jeni drejtori investimeve kapitale, ka ndonjë plan për këtë shtëpit kulturës? Shtëpia kulturës është menaxhohet prej AKP-s dhe aktualisht ne du të tashohim ndonjë mundësi për mes AKP-s që ta marim atë objekt të renovojmë duke bërë këmbim prone në një form tjetër, më nështë si procedur pak është e komplikume, por ne kemi bërë salën edukatës fizike, kemi përfundu në Ajvalitësh të shkolla Shkëndija, qertën e kemi hapë në bazën e komunitet atje, dhe kemi bërë shumë rrugë e rrugica në për Ajvali, dhe tani jemi në fazën e tenderimit, veç e kemi dërgu në zyrën e prokurimit, edhe në për disa lagjet, Ajvali së regullimin e shumë rrugicave që janë të pashtruar dhe janë gjendje shumë të keqe. Një pjesë madhe të rrugë, nuk kemi mujtë deri më tani që t'i realizojmë edhe për shkak të kësaj mungesës e investimit në kolektor, sepse të gjitha kanalizimet lidhen, do të lidheshin në këtë kolektorin kryesor që duhet bëhet, dhe kena ka shkaktu mandej pa mundësi që të investojmë në disa lagje. Por, tani dikon jënë në procedurë të prokurimit një kontrat vlera parashikuar është ofër 500 milion euro vetëm për Ajvali. Dhe për duhet them se nuk mund buxhetit ndahet në njërë proporcionale në basë numrit të banorëve asniherë. Se po të ndahet në njërë proporcionale, atërë gjitha investimet duhet shkojnë në breg djelit edhe në Dardani. Dhe do të lijen ana shumë fshatra që kanë pak banorë, por që kanë nevoj për infrastrukturë. Edhe pse unë jam i bindur që nëse ne marrim investimet që janë bërë në Ajvali, e të i kalojnë këtë farë aspektin proporcional pjesëmarrjes së popullsisë në gjithë komunën e Prishtinës, sepse atje ka pas investime. Por natyrisht që kështu ndahet buxheti në asnjë vend botës, por do të ndahet aty ku ka më shumë të nevojë dhe që kanë gjendje. Dhe Ramadani ka pështu më shumë rëndësi pushteti i kaluar lagjës Ajvalia apo këj tanishme? Brenda qeverisës pushtetit kaluar ka pas investimet prekshme me shifra milionëshe. A mund na i përmanit disa prej projekteve që janë realizu prej pushtetit kaluar? Dhe më thonë, ka qenë një trajtum edhe rruga kryesore, dhe më thonë, të shmurët e gollokët, përveç asaj pjesës në altat jetë minjera, rruga me trotuare dhe me kanalizim. Dhe për pak vite është shkatruar ajo, apo që është ka ndodhë? Në dëgjë, e pjesa atina nuk është trajtu farë, ashtë njërë se ka qenë baza këforit atë, dhe kështë që do më thonë nga kemi post një rrugë alternative për medalë të lagja, dhe kështë që mërana mandatit të qeverisës zotit të Durmishin nuk është
pa e rrugë, nuk është trajtu asë njëherë. Kështu që edhe është si projekti i qenisës kalume është edhe qendra mjekësisë familjare, që është ndërtu. Dhe ishini më të rëndësishme këto projekte së sot, këto që i përmendit? Nuk është të thonë se ishom më të rëndësishme, së më pak të rëndësishme, më rëndësi është për banorët a i valisë që të ketë projekte, që të ndërtohët, që të... Me gjithat ju e vlerësoni që LDK ka për më shumë për a i valinë? Po, për atë mandat, dhe kërë mirët parasysh budgetit cilët e ka posë, mahret qeverisë e kalume, nështë të ka posë mundësim ma pak të investoj, sepse Kosova si vend ka qenë ma e shkatrume, nuk ka posë... Zotit Rumishve, i pajtoni me Zotrin Ramadani që LDK? Natyrisht nuk pajtohem, për shkak se qeverisja, nuk mund të themi qeverisja e kaluar, duhet të themi qeverisja për 14 vite, të më thonë. 14 vite dhe tani i kemi 3 vite të qeverisjes tonë. Në më thëmë për 14 vite ka qeverisë LDK janë Prishtin. Dhe po ta morim, ti morim investimit që janë bërë, për shumë po e përmen, Zotë Ramadani, rrugën kryesorë dëshmurë të Gollakut, po investim para fërsesht i njëjtë është bërë në qeverisjen tonë me njëherë në rrugën tjetër që edhe ajo është rrugë kryesore e Hajvalisë, është rruga e vjetër e Hajvalisë, e cila shkon drejt qendrës mjekësisë familjare, është me kanalizim atmosferik, me kanalizim fekal, me të gjithë infrastrukturën për cilëse, dhe është investim parafërsisht në gjashëm me ato që e kanë bërë këta më herët. Dhe kemi bërë investime në për shumë rrugë në Hajvali, që kanë qenë në gjendje të mjerueshme, dhe ka ende sot rrugë që janë në gjendje shumë të keqe. Dhe kësi krahasime nuk dua asë të bëj, sepse shpresoj që një mentalitet i tillë i qeverisjes që shka qenë për 14 vjetë në Prishtinë nuk kthehet ma asë njëherë. Qytetarët e dinë se si është punuar dhe që ka ndodhë në të kaluarën dhe kjo zbesoj që ndodhë. E rëndësishmë është tani gjdo investim që bëhet në bashkëpunim me qytetarët. Tani qytetarët janë bërë inspektor, s'ka nevoj bashkia lokale, kryetari bashkisë lokale më lodhë fare marë në komunë, sepse qytetarët për çdo ditë fotografojnë dhe qojnë fotografi në Viber, në e-mail, në Facebook, për se cilin problem që është, dhe e mira kësaj puna është që unë dalë shumë teren. Unë e vizitaj se cilin rrugë, të se cilin lagje, të se cilin fshatë, edhe se cilin pjesë qytetit dhe është e pa mundur dikush të më... E keni parë shpesh, do të ndrymishin në lojtë e Hajvalinë? Êshtë e pa mundur dikush të ma shfaq mu një problem në ndonjë fshatë të komunës Prishtinës të cilin nuk e kam pa mësy. Në vështë të ashtë një degresion... Keni vërë ndonjerë në kërkes për Zotrin Durmishi për ndonjë prej këtë në projekt dhe dhe keni taku? Po, një, këtë jenë që kërë i kam... Gjitha këto që pe i thamë, gjitha kërkesat i kam këto të evidentume dhe që jenë protokollume. Këta kanë kërkue që pronat cilat janë private me shëndrum prona shëqërore për mu trajtu ato rrugë, po ne kemë raste që është, ka rrugë trajtume dhe që nuk janë këthynë pronë publikë. Pa. Pa marë pas. Vështë edhe një digresia ndashta, se përmendi se 16 vjetë pas ka qeverisë LDK, nuk e 14 vjetë në falë, po në di kur qeverisë e parë, e pushtit, dhe më thonë, ka qenë në një budget për i 400 mjë eurove, që ka dhe më thonë nuk është budget. Dhe kur logaritet 4 vitit, ashtë pohin 4 vitet e qeverisës Suaj Zotë Durmishi, ka 60 milion për i bidhë, dhe më thonë, rrëdhë 240 milion budget që i keni pasë për me investue, ose, ma mirë për 3 vitet, 180 milion që i keni mujtë me bo ma shumë. Unë për thamë, spoko për lokalitetin të në cilët ishva. Nuk do të ishalëshune... 60 milion nuk është për investime. Po, po. Edhe ata... 400.000 ka posë... 2 milion e gjysë i kom posë në vitin 2015 për infrastrukturë. Po, do më 30% këtë i posë për paga dhe... Po, natyresht, po. Gjithësi, me qenë se e përmende rrugët private ka, tendensë ose paka shumë që janë është investu në atë rrugë ku shambull ka më shumë votuzve vendosjes? Jo, flitët ashtu, është thonë edhe për para. E gjenë te me qenë se je banori asaj lajë? Po, i di, disa, kja 2-3 rrugë, i di se ka atë, që e përmarëm si shambull rruga e tuzve
e cila shpijet e Bysmet, e Lozja Bysmet, është një rrugë lidhse. Ajo ndërpritet atë, të ata aktivistat vazhdojnë me një dy rrugica për më ndërtu, për më trajtu me kupësat, nuk janë rrugë cilat janë këthy në prona publike, edhe nuk është vazhdu me u bo ndërlidhe asaj rrugës prej atë dheri të Lozja Bysmetve. Dhe dhe njështë e keni diçka për të thonë për këtë? Asë një herë investimet nuk i lidhim me qëfar përkatsi e kanë qytetarët atje, sepse nuk e di qëfar përkatsi e kanë se cëllit qytetarë në komunë Prishtinës e asë në Lozja në Hajvalia. Tash, na kemi ndërtu rrugën të kryetari bashkësis lokale, Ilmi Vitia, tash atë themi se ka kalu Ilmi Vitia në vetëvendosje, në qovë se të gjithë banoret e këtyre rrugicave që i kemi shtru qenë kanë aktivistë të vetëvendosjes, atërën jam i lumtur që Prishtina po këthejet krejt me vetëvendosje. Të ndërmishë, me ndonjë? Me që është emisionin, me shta nuk i përbalon, që tha atyre kërkesave cilat i kemi me për i shpet e shpet për i thamë edhe disa që janë kërkesat të banorëve, është qashtja e meturinave, do më thonë e kontenjerve. Në Hajvali nuk është asë një kontenjer, cilat mujnë ato me i hurë në meturinat në për asë në për institucionet që janë arsimonës. Vjen kompania pastrimi? Po, vjen një herë një javë, atë ka nevoj për ma shumë, për bile spaku dy herë një javë. Po një presion një BDK-ja, sa e është Fehim Salihu, është dhënë shumë drejtor atë. Nuk e di unë atë, do më thonë, mu nuk më takon, kush është atje mu, unë e për e për cilë. Që t'javë s'jelë kontenjerat, se javë s'jelë. Ne ju drejtohemi juve, ju drejtohemi kompanisë Meturina, fatje që është, është një mangësi e cila duhet, do të duhet të ishte atë. Jeni, me qënë se ju referu, zotri Durmishi, ju LDK-ja, jeni ju i LDK-s, zotri Ramadani? Dëgja, unë mujë me konë aktivistin një partije politike, zë jem banor i Kosovës, që shë janë gjithë banor të Kosovës, edhe mujë me konë edhe aktivist. Unë konë fundit kam dërprej mardhonjet me aktivitetet politike, për arsye se punoj me një institucion i cili e ndalan me bëhë edhe aktivitetet politike edhe me qenë shërbjus civil. Po në e përdu me i vedendu këtu se na jemi për halët, jemi për halët qytetarëve këtu. Jemi këtu edhe përvesh këtune, ka shumë mundësi edhe nuk është fare e kushtushme që edhe në Hajvali të bëhët mbjellja disa drojnjëve dekorativë. Kishë me ndimu shumë ndotje se arit. Sepse në Prishtinë, po tuj se, do më thonë, është ba një gjahe t'il, edhe nga qeverise, kalun edhe nga kjo qeverise, kështu që edhe Hajvali... Ti përmandim edhe 2-3 shumë shkurt, më pas marim edhe përgjigje në Zotit Durmishi për ato që ka informata dhe ta përmbyllim për shkatë kosë. Përveç mbjellës aty një drojnë, është një kërkes që të jetë edhe një parkë. Se në gjithë mund po thirëm se Hajvalia ka një mori banorës cilët ka nevoj edhe për një park. Një park i cilët do... Ose do të ndërtoj një rrugë e cilë ashpije nga Hajvalia për telecin i Badovcit. Ati është një natyre mrekullueshme, nuk është largë, nuk është një rrugë e gjatë, aje lidhët edhe me Matiçan. Kështu që do më thonë, atë rrugë do të ashfrizënë në dhe banorët e Prishtinës, për rekreacion nuk do të kishë nevoj nështë a me shkue shumë shpesh në Praval, në Brezovic, në Rrugovës e Gjetiu, duke pas pak kilometra, 3 kilometra prej Matiçanët edhe një 2 kilometra prej Hajvalis, kështu që do të kishë një park fenomenal për banorët e Ti marim përgjithjen dhe Zotrit Durmishi shkort përshka këse kemi kalu kohën. Qërtja në Beturina dhe është qërtja e drejturisë shërbim publike dhe kompanisë pastrimi e cila është totalisht e papërgjeshme në këtë aspekt. Drejturia shërbim publike është duke po mundësin për si vjetë kanë tani pjesë bëgjetit që me kontraktua dhe kompani private për këtë qështje dhe besoj që tani do të jetë gjendja më e mirë. Problemi është me mbeturinat inerte, dhe më thonë në dhe lokacioni ku është e ka përsaktu, ku vendi komunal, nuk është bërë ende diçka që të funksionalizohet ajo, përshkak se janë disa probleme me Ministrinë Ambientit, përshkak se është ofër licenit dhe nuk lejohet, jemë duke po mundësin me gjithë ndër një lokacion tjetër, kurse kjo pjesa është nevojshme me ndërtu parke, gjitha këto rruga në drejtim të liqenit,
do të mundohemi që të projektojmë një që në vitet në vazhdem të investojmë, për si vjet në Hajvali do të investohet në këto rrugica që i përmena, që është lira ofër 500.000 euro, dhe do të shohim mundësinë spakun pjesën e dytë vitit nëse arrim të tenderojmë kolektorin kryesor. Për neve ajo është projekti më i rëndësishëm për Hajvalin, po jo vetëm për Hajvalin, për një pjesë të madhe të Prishtinës. Mos harrojmë se në kuadër bashkisë lokale është edhe fshati Shashkovc, të cilën komuna Prishtinës e ka anashkaluar kështu në mënyrë drastike. Është kuadër bashkisë lokale të Hajvalis, dhe këta që e kanë ditë ku ekziston fshati Shashkovc, bashkia lokale, kur s'kan shumë vizitu, dhe ne jemi detyruar në vitin në shkumi projektu krejt ato rrugë, se është i ndarë territorialisht me komunën e Prishtinës, dhe për 14 vjetë atje nuk është investu asë një cent në asgjë. Dhe tani ne kemi përfundu gjitha rrugët e fshatit, kanalizimet, në kam betë vetëm një pjesë e vogën. Të mos mjetin borë, zotë Ramadani, pse nuk i keni parë ato kërkesat banë orëve të Shajkovcit, po vetëm... Jo, jo, kemi këtu. I keni? Këtu i keni kërkesat e banë orëve të Shajkovcit, dhe me thonë, mirë pa, ato nuk jenë përfil nga basis lokale, edhe të ashtë cëllat janë planet e ty në të kombunës për trajtimin e fshatë e Shashkës, nuk e di, jo e kemi këtu të përdo. Jo, është mirë me shku me vizitu, se të tash janë gjitha rrugë të shtrume. Jo, kemi misat, edhe kemi shumë, edhe kemi përfaqësuesin e Shashkësit, i cili është antari i këshillit basis lokale. Të gjitha rrugët janë të shtrume, në regullë. Dhe të gjitha kanalizimet janë përfundume. Faleminderit shumë, zotë Durmishi, kaq kishim për pjesën e debatit, sigurisht që do të kemi rastin. Kombetet bërë një temë shumë, veç edhe nëse më lejohet emërtimi rrugëve në Hajvalin, ende nuk është... Nuk është bërë, sigurisht që i paraqet edhe kjo një problem. Kjo është një komision i kuvendit komunal që mjerët me emërtimi. Që do të mirët me këtë, faleminderit shumë. Gjitha komunat i kanë realizu, vetëm se komuna Prishtinës nuk i ka realizuar. Unë i falenderoj shumë që ishit sot prezent këtu. Ndërkaq, Hajvalia pra është si fshati mëj madhë që ka Prishtina me mës shumë të banorë, se sa banorë pra jetojnë në të dhe cila është hapsira territoriale e Hajvalis, e mësojmë nga Informau Prishtin. Hajvalia është një fshat apo paralagje në juglindje të Prishtinës rrëth 4 km prej qytetit. Hajvalia ka afërsisht nbi 3500 shtëpi dhe diku rreth 10.000 deri në 15.000 banor, duke u bërë kështu fshati më i banuar në komunën e Prishtinës, por edhe në gjithë Kosovën. Në Hajvali besohet se para 100 vitesh kanë jetuar 6 familje shqiptare me mbiemrin Gashi, Sopjani, Berisha e tjerë, të cilët ishin muhaxher kryesisht nga Toplica. Ndërsa Hajvalia pas viteve 1970 e deri më sot ka pasur ngritje të popullsisë nga të ardhurit dhe nga të gjitha pjesët e Kosovës, e sidomos nga Preshevë, Medvegja e Bujanovci. Në lagjën Hajvalia jetojnë edhe shumë personalitetet të njohura publike, politikanë dhe njerës të ndryshëm të shoqërisë civile. Arpresh Fazliu, pra gazetare jon, ka zgjedhur njërin nga ta për të kuptuar se si është jeta në këtë lagje dhe me qka karakterizohet lagje Hajvalia. Për më shumë, shojmë rubrikën më të veçantë e emisionit Ecja në për Prishtin, me Arpresh Fazliu. Të dashur, po takojmë edhe këtë javë në rubrikën e që në për Prishtinë. Me mua këtu pranë është një personalitet, një analist, shumë i njohur në Prishtinë e gjithë Kosovën, disa, me mua është zoti Matoshi. Por këtë radhë dhe e flasim, e kemi marë në cilësin një banori të Hajvalis, realisht si e shë kë Hajvalin, pasi edhe këtu vetë banon. Zoti Matoshi, tashë sa vite jeni vendosur në këtë lagje? Në Hajvali jemi që nga viti 1978, do me thonë gati 20 vjetë, 14. 20 vjetë jeni në këtë lagje? Po. Qëka bëndë dhe qënë këtë lagje? Për ashtë sa ko juve ju bjen me uendë në për Hajvali? Nëse unë jam një banor si gjithë tjerë, do të thotë, në Hajvali, po pjesën më të madhe të kohës e kam kaluar dhe vazhdoj me kalu në Prishtinë, do më thonë në qytet. Puna,
puna e gjatë në gazetari, një shekull ku punu në gazetari, dhe më thonë. Këtu që në Ajvali vetëm në orët kur vi me fjetë. Dhe po, shpesh... Ata është qetë, në shtatë pak të... Po, është vani jetu shumë, është shumë qetë, nuk ka probleme, nuk ka konflikte, njerëzit janë shumë të mirë. Tu kanë qenë kryesisht minatorët, dzehtarët, kanë punu në minjere në Kishnicës dhe të Hajvalisë, po në dhetat, do thot, pas segregacionit që ka bon fashizmi Miloševićit, njerëzit kanë metë kryesisht pa punë. Dhe ju në detyru që të shkojnë jashtë, kryesisht në Gurbet, në vendet e Evropës, në vendet e ndryshme. Dhe një kohë gjatë, do më honë, sidomos në dhetave, ka pas edhe fukarallak të madhë, sepse njerëzit kanë metë pa punë e tjera, mirë po tash është një fshat i lakmushëm për me jetu, do më honë, një paralogje e Prishtines, ma nuk ka shputjet kontinuitetit, është në gjitë objektivisht me kry qytetit. Lagjës Hajvalia. Si që thash, Hajvalia një si vendi minatorëve, në dhe më thonë, mirë po ka pas edhe vujtjet edhe ka kalu edhe kohët fështira, si do mos gjatë bombardimeve të NATO-s kundër forcave sërbe të sigurisë, këtu kanë qenë të vendosu na njësit speciale të sërbisë, dhe ka ro bomba parë në Hajvali me 24 mars 99, e dirigju me, do të thëtë, nga anije barë të Sja Roosevelt, nga Adriatiku, edhe praktikisht këtu në perimetër shumë të malë përthuj se gjamat e shpive jonë thyqe të gjitha, njerëzit kanë qenë shumë të friksumë dhe kanë praktikisht të nesërmen, kanë fillu me lëshu Hajvalinë dhe kanë shku kryesisht maleve të Gollakut, në Mramur, Marevce, deri të pjeset ma veri lindore të Kosovës, në për male natyrisht. Kjo do më honë është ajo që mbohet mend, sepse në Hajvali ka ro të më havë i pari NATO-s, do të thot i Amerikanë. Dhe Hajvalia është praktikisht tash paralogje e Prishtines, mendohet se këtu do tjetë edhe plan i ri urbanistik i Prishtines, Prishtina do zgjerohet në këtë pjesë. Jonë praktikisht tash palat i drejtësis është ndërtu në Ajvali, është një fshatë ndërkomtari, thujnë që... Një disa shtëpi, madve. Pa shpite pasunikve të Kosovës praktikisht janë këtu, po gjithsesi, po them, Ajvalia tash nuk ka ndonjë resurs ekonomik, ndonjë fabrik ose repart, ose që njerëzit punojnë. Dhe si që thash, kryesisht janë të pa punë, sepse pas përjashtimit për i punës në vitet 90 nga rejimi Miloševićit, njerëzit e Hajvalis praktikisht pos atyne që kanë marë udhët e gurbetit, kanë ikë jashtë vendit, ka shumë pak të punësumë. Kryesisht vjen keq ku i shetë të rritë, që janë të pa punë, edhe nëse punojnë Prishtinë, në qytetë punojnë kamarjerë, paguhen keqë, paguhen pakë. Zote Matoshe, të lutëm mund të në thua është cila, qëfar infrastrukture ka lagje e Hajvalisë, në basë të juve? Po, praktikisht në
5-6 vjetë të fundit është investu paka shumë kryesisht në rrugë të lagjeve jënë shtu me kësi kaldrëm, me kësë ka që thuhet. Si loqin me një fjallë jo shtjek për i lagjeve të Hajvalis, egziston do mëhon shkollat e djeqare, non djeqare realisht, mirë po diçka tjetër nuk është investu. Sa është nevojshme që të ketë ma shumë ndryqim publik? Ndryqimi ekziston në rrugën kryesore, mirë po jo edhe në për lagjet matë vogla, mirë po në thashe dhe maheret, në Hajvali nuk ka ndo një investim kapital, do thotë që kish me garantu mirëqenje e banorëve këtu, sidomos të rritë thashe që janë kryesisht, ona është edhe të papun, kurse nuk ekziston ndo një jetë kulturore, ndo një ansambl, ndo një shpi kulturët nuk ka. Do thëtë ka qenë qysh vitet 60, 70, ka pos Hajvalia është një, do thëtë se ka pos shtepit kulturës, ka pos ansambl muzikor, ka pos ekip futbolit në të fuqeshëm, tash ekziston skuadra futbolit, mirë po praktikisht nuk ka asë teren sportiv ku i zhvillon deshjet. Kryesisht ekipe Hajvalis luan në fushat ekipeve tjera, do të thotë. Sepse në Hajvali praktikisht jeta sportive, kulturore, aktivitetet, ndryshmet, lira, është në zero. Zoti Matoshi, kjo lagje, ose e thënë më mirë, këtë lagje qytetarë të Prishtinës e njohin pas të zotit Halil Matoshe edhe besat të zotit Matsoni. A është një lagje aja kërës si që onë të dhejdi? Jo, praktikisht Hajvalia ka qenë bastion i Ledekës. Deri vonë, herën e parë kur zotit Matsoni ka garu në zgjedhje, praktikisht një shumicë e relative të votave i ka moraj, mirë po pësërish Hajvalia në këthy tek shpija vjetër që shithrojnë aktivistët e vjetër Ledekës në Ledekës. Ashtë e nevojshme që të bijet edhe një dorë nga ana e institucionet dhe përkace, e filasri për komunet, besa dhe qeveria mund të mund të bëj, po më shumë i takon komunet. Ashtë e nevojshme cilat janë emergjenca që duhet i bëj komuna? Po, objektivisht mirëmbajtja e rrugëve, shtrimi, rrugëve treja, me gjithse është ndërtu së vërëni një ambulant, ku njerëzit të thotimojnë shërbimet primare, shëndetësore. Thash, kryesisht, po mështisht e papunësia a madhe, është një vend banim, i jetushum, i qetë. Edhe ajin matë pastër se gjitha nështëta se i tonë në rrethi Prishtinës, për shkak se ndikon edhe kohja e erënave, këtu praktikisht erënat e obiliqit nuk mërin, dhe është ori i pastër, është i rrethu me bjeshk, është paton maton në kodrës, tu është liqeni i Badovcit, është edhe një vend shumë i mirë, do thot me ecë, me shëtit, mirë po një vrejtje shumë e madhar, sepse rrugë që qojnë ka liqeni janë të mbushuna me mbeturin, adhe askush, asë njëherë nuk i ka pastru. Kjo është problemi maj madhe Hajvalis. Jënë bom përthuj se të pakalush me ullë, sepse njerëzit edhe nga Prishtina vinë mbeturinat dhe gërmalave, shpit që i rëndojnë, i gjujnë kryesisht në gjitha ullë dhe periferisë Hajvalis. Kjo ishte gjitha që farë kishin përgatitur edhe për lagjen Hajvalia. Unë ju falendroj shumë për vëmendjen tuaj dhe juftoj që ju të vazhdonit në shkruani në juflet.prishtina@klankosova.tv si dhe juflet.prishtina në rrjetin social Facebook. Mos haroni se emisionin ton do mund të shini edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube Klan Kosova Official si dhe në klankosova.tv në portalin ton. Ne me temat e tjera për Prishtinën do jemi të shtunën tjetër. Dërja të erju dëshiroj një javë të këndshme.